Dita, dáš mis? Me qenë se është dhe ditë e parë të vitit 2019, unë do t'ju uroj nga zemrë të gjithë dhe gëzuar këtë vit dhe qoftë një vit i mbarë për të gjithë shqiptarët. Veçanërisht për qytetarët e Lezhës që në 2019 në këtë vit, në qershor, në 30 qershor, do të dalin dhe të votojnë për kryebashkiakun e arshëm. Me qenë se tani është bërë publike shpallja e kandidimit tim për bashkinë e Lezhës, është bërë publike edhe nga Partia Socialiste shpallja e deputetit Perin Naiu, është bërë publike edhe në fund vitin, sepse e ka mbyllur vitin shumë mirë kjo zotëria dhe ka dhënë një mandat dytë për bashkinë e Lezhës, se ka met pjesa e rëndë sedhën pa u qertifikuar akoma. Dhe do të qertifikoje në mandatin e dytë. Dashur miq të mi lezhjan, është hera parë që një emigrant ofrohet për të shërbyr qytetit vetë, sepse unë jam një qytetar lezhjan, dëm papa dëm. Mbi 450 vjetë historinë Lezhë. Është një flamuri nga të partë e mi, bashkë me malësor, zadrimor, kalmetor, militor, gjithë ato njerëz në të koqë e doshin kombin. Është një flamurin Lezhë nga të partë e mi, që ishte një nërator, ishte dhe Kolegjok Deda. Kanë bërë gjak për këtë vend, për këtë qytet, partë e mi, shumë lezhjan, shumë familje patriotike. Ka 100 vjet e kusur që Lezhë është në dorë të për 25 vjetë e patën komunistët, erdhen klysht e tyne dhe majten edhe 28 vjetë tjerë. Këtë qytet është një qytetet më të bukura që ka Shqipëria. Jo me kotë i vërsulen gjitha partitë. Partia Demokratike, Partia Socialiste, LSI-a me klysht e vetë. Dhe duhet sepse është një bankomat i mirë fillë për financimin e partive të tyre. Pra qyteti Lezhë dhe Lezhjant janë një bankomat shumë i domosdoshëm për këtë parti. Dhe ka demonstruar sepse në 28 vite Lezhë akoma përmytet, edhe pse kanë kalu në dorë të gjitha këtyre partive, sepse ka pas Partia Socialiste, e ka pas LSI-a të bashki me të akuzuarin për hajdut ditërtushën, e ka pas e ka Partia Demokratike që sot kryetari i bashkis akuzohet për falsifikim dokumentash, abuzim me detyrën e shumë e shumë akuzat tjera që i ka mazveshit. Dhe vazhdojnë me patrupsim më të madhe, vazhdojnë të thonë se ne duhet të jemi prap udhëhecit e Lezhës. Ne duhet të marrim prap lekë, thonë këto njerëz. Po të marrim kandidatin, mund duhet të bëjë një diçka të dashurojmë, të thonë një diçka. Është hera e parë që ju keni tre kandidat që dy akuzohen për hajduta dhe një biznesmen i ndershëm, qytetarit thjesht, si qamon, dhe shumë si ju, që e dun Lezhën. Pra unë dhe ju, mund t'i largojmë të hajduta. Po më besuat, atë post, Lezhë do t'ket për herë parë, një qytetar thjesht, një njëri të ndershëm, një familjar ndershëm, dhe një njëri që me të vërtet e don dhe ndron se qyteti ti t'jetë një qytet ashtu si e meriton, sepse është një qytet perlë. Dhe këto bandit të veshur me pushtet e kanë trazuar atë.
e kanë shkatrua dhe kanë privatizu komplet brek detin, kanë privatizu dhe u detin, kanë privatizu male, kanë privatizu kneta, kanë privatizu çdo gjë duke qenë në pushtet. Por një me bindu se shpata drejtësis është shumë e ashpër, është nga dalë, por drejtësia qytetarëve do të vijë në vend. Po me 30 qeshorë keni mundësi të bani drejtësi dhe ju. Me 30 qeshorë keni mundësi t'i zhveshni këto dy kandidat dhe t'u jepni me të vërtet dënimin e merituar sepse ato nuk janë të drejtë me qenë udhëheqësit tuaj. Është para herë që një kandidat shpalos edhe program. Unë po shpalos edhe programin tim. Po shpalos programin tim dhe është një program shumë i thjeshtë. Ku bazohet tek buqësia, ku bazohet tek rinia, ku bazohet tek investimet për gjitha moshat. Bashkia Levs është një nërbashkit që prodhon mbi 90 milion euro vetvetiut në 4 vite. Dhe duke managjuar këto taksat tuaja, programi im është i realizueshëm pa pas nevojën e qeverisë qendrore. Bashkia Levs prodhon me të vërtetë 90 milion euro bashkë me buxhetin që e ka 22 milion euro në 4 vite, 6 miliard në vit për 4, 26 miliard. Kthehen në euro i takon ke 22 miliard euro, milion euro. Pra Bashkia Levs në 4 vite prodhon mbi 90 milion euro. Dhe po ti marrësh një nga një këto taksat dhe ti verifikosh të dashur qytetarë Levs këto kanë humbë. Të nuk janë investu për asë një program për mirën e qytetarë Lezhë. Sëpse Lezhë si qytetë sa hebjeshi për mbytet. Fushat e Lezhë të Bregut Macë, të Manatis, të Shemkollit, të Zadrims, të Torovicë, për mbytën sa hebjeshi. Nuk është investuar në asë një segment rrugorë. Rruga Torovic ka 28 vite që i mashtrojnë mbi 6.000 banor. I kanë lanë sikur të jenë në një gjungël, një vend pa zot. Janë 36 shatra të Lezhë që asnjë s'ka ujë të pishëm, por me puse. Janë 36 shatra që s'kanë një rrugë të drejtë për me qënë rrugë makinash. Janë 36 shatra që nuk kanë shërbim arsimor si duhet. Janë 36 shatra që s'kanë buqësi as blektori dhe as pemtari si duhet, sepse bashkia nuk ka as një program në këto 28 vite, bashkë me këto 4 vite që kaloi kjo zëtërija, s'kanë as një program për të thanë këtyre shatarve ndihmë, asistencë, projekte, investime, agjevolime, por i kanë lënë në harres. Fram Froku në 2013-15 premtoi atë që po ju them unë tani. Në çdo takim, sepse unë isha prezant, sepse shpresova se kjo zotëria dhe tjetë ndryshë nga hajduti para ti. Shpresova se kjo është njëri që me të vërtet do bëjnë diçka për qytetin Lezhë. Por u gabova. Dhe kjo është do të thotë se njëri që gabon du të dërzohet. Unë se më dërzohar. I kam dalë kuna që minutit që a i ka dalë jashtë çdo lloj konceptit për qenë kryetari bashkisë time. Nuk kam tregu servilizëm ndaj ti. Sepse mund të kisha qenë edhe bashkëpunëtor,
Por jo, mund bashkundosh me një individ që përfundon në hekura e patrupsi më të madhe kryebashkiaku një qyteti dhe pra vazhdon të jetë kryebashkiak. Por puna e tij, drejtësia do të bëhet vetëm. Por desha të them se Franfroku në 2015 në çdo fshat bashkë me fshatin tim Manatin ajo premtoi investime në të thjeshta por domosdoshme për fshatarët. Rrugë, ujë, kanalizime, ndihmë për shkolla, sepse kishte edhe e njëjtën fjalë. Bashkia e Lezhë nuk ka nevojë për qeverinë qendrore, sepse ishte kundër qeverisë qendrore, sepse Bashkia e Lezhë prodhon vetë dhe i ka ra kësaj borie për një muaj gjysë rresht fshat më fshat bashkë me prej zogun edhe bashkën bilancin të aman si që kam ba unë bashkën bilancin se Bashkia e Lezhë prodhon mbi 90 milion euro bashkë me bugjetin e saj dhe do investojmë rrugë, do të investojmë në tana mënyra por unë du t'ju pyes ju Lezhan ju fshat në për fshatat Lezhë, Zadrimor, Kalmetor, Torovicak Zemenas, Shenkolas, Komunë Skolshit, Baldrenit, e shumë fshatat e tjere, qa investimi o solli në 3 vite kërë bashkiaku Lezhë? Nuk solli asgjë përveç se faqes zezë që ne sot kemi një kërë bashkiak që akuzohet për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentash, dhe të bashkëpunim në grup me gjithë deputetin e Partisë Socialiste, sepse është edhe deputeti i përfshirë në këto afera, edhe pse drejtësia nuk ka vënë dorë akonda. Të dashur miqtë e mi Lezhian, unë duhet jo kërkoj votën jo për ambicin me qenë kryetar, më bëj kryetar bashkiet. Po ambicia ime është tu të regoj ju dhe gjithë Shqipëris se egzistojnë edhe politikanë të ndeshëm. Unë du të regoj ju sepse unë ishën Parlamentin e Republikës Shqipëris po spranova në asnjë moment të bje viktim e servilizmit dhe manipulimit. Më janë ofruar lek, më janë ofruar vendë pune për të dhënë votën qeveris korruptuar si që ishte vota për mbeturinat me në ofruar lek për të dhanë si që ishte vota për bugjetin e shtetit që se votova si që ishte vota për të burgosurit për, që janë në akoma një pjesë e mija sepse kur u ba ligji për të burgosurit ishte për të dalë nga burgu vetëm 350 dhe unë kam ngula bashkë me të mdoshim dhe dolen mbi 900 vetë në 2017. Pra nuk kam më kompromis asë një minutë edhe pse isha deputeti i Partisë Socialiste. Sepse mendova se duke bërë kompromis unë do të trahtoj familjen time, do të trahtoj kushrejtë mi, do të trahtoj bashkëshatarët mi, do të trahtoj bashkëqytetarët e Lezhë sepse kompromisi për të votuar kundër jush ishte një trahti kundër jush dhe këtë se pranova si herë prandaj duhet ju kërkoj që me 30 qëshor nuk e keni të vështirë të zgjidhni sepse do zgjidhni një kandidat që karrierën politike dhe ekonomike të vetën e ka ngrit me djes. Kundër një servili, si që është Pirineu, një kandidat, pashtu kërrizore, kus mund kandidojnë në pukë në vetë, sepse se voto kush në pukë për kryetar bashkiet, kus mund kandidojnë aty ku jeton në kamës, sepse se voto kush në kamës, kus mund kandidojnë në zone paskuqare, sepse se voto në ma kush atje, dhe nga kanë silë në Lezhë.
Në 2017 fitoj fal hashashit për në euro. Nuk fitoj se votur në gjendë. Fitoj se blen me hashash. Du t'ju kërkoj kundër kandidatit të des, nëse do jetë Frank Froku. Sepse ki ka shprehë vetëm dëshirën, por jo se ashtë të thanë se mund t'jetë ai. Nuk keni të vështirë me zjallë, sepse keni një kryetar bashkije që në 3 vjetë nuk ka bën asë gjën tjetër përveç se mu shurnore 11 ditës, mu kref e mu pispilu, me dalë me pi një kafe, mi u sjellë gjëja bashkisë Roku, me kryrë më të punë të veta, mirë-mirë si që ka kryrë, dhe shpesoj që drejtësia me të vërtetë, bëjë drejtësi një herë e përgjithmonë, sepse tokët e qytetarëve prona private du të shkojë te Zoti. Jo t'i gjehet Zot tokës, nga do se t'vin njerëz të korruptuar me t'ble. Po prona është e shajt, toka është e shajt. Pra keni dy kandidatë, që akuzohen për vjedhje, mashtrime dhe s'kan bën asgjë për qytetin e Lezhës, sepse njëri është deputet i Lezhës dhe s'ka punë një investim për Lezhën. Tjetër është ky bashkiak i Lezhës dhe s'ka bën një investim për Lezhën. Demokracia, dashur qytetar, nuk është që të votojmë me sy mbyllt. Jam i djathtë e votoj djathtas, jam i majtë e votoj majtas. Demokracia të ka dhënë mundësinë një herë në 4 vite. Një herë në 4 vite ke mundësi ose të vrasish atë që të ka vjedhë ose të vrasish veten. Pra vota është një lloj si plumbi. Ose vret hajdudin që të vjedhë 4 vjet ose jepja prapë atij vret veten. Edhe 4 vjet në thunat e hajdudit. Dhe 4 vjet në thunat e padrejtësisë. Dhe 4 vjet duke i mohu familjes tane të armen fëmijëve të tanë. Unë programin time kam publikuar në çdo rrjet social, programin time kam shpreh në çdo televizion. Patjetër se fushata s'ka filluar akoma, dhe patjetër se do shpërndaj der-nder, shpi-n-shpi programin. Dhe programin nuk është vetëm një copë letër. Programin është një kontrat mes jush dhe mua. Programin është një dokument në barë në bitë zezë premtim, jo fjallë boshe, jo mashtrime, jo premtime bati hava, por barë në bitë zezë. Pra, unë do të bëj një kontrat me qytetarët e Lezhës. Dhe ju garantoj se nëse ato premtime që unë kam shkruar në këtë letër nuk do të arrihen, bëhen për 4 vit, unë nuk do të kërkoj një kandidim dytë. Sepse nuk jam i aftë, ndoshta edhe unë ta bëj këtë punë. Dhe duhet të gjehet njeriu prap për punën. Duhet të gjehet njeriu prap për të armën e Lezhës. Pra ju e keni të drejt morale dhe e keni të drejt për fëmijët tu që mos të shisni votën, mos të votoni për tifozlek dhe mos të votoni për parti, sepse këto parti ka 28 vite që u vjedhin, u mashtrojnë dhe u dhunojnë të armën e fëmijëve tu, të armën e familjeve tu. Këto janë një organizatë kriminale që bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe po e shkatrojnë Shqipërinë nga vërmoshi në Kunispal. Por në këtë rast, unë duhet të kërkoj që Lezhën në 30 qershor ta shpëtoj. Duke votuar Eduard Nocën, duke më votuar mua, ju garantoj se Lezha del nga kthetrat e mafjes politike. Duke më votuar mua, ju garantoj se Lezha del nga kthetrat e këtyne hajdutëve. Duke më votuar mua, ju garantoj se Lezha për herë të parë, mas 28 vitesh,
do të ketë më të vërtet dinitetin e vetë si që meritan, sepse Lezhë është qyteti me histori më të jashtëzakonshme në Shqipërisë. Në Lezhë janë bërë konventet mëdha, në Lezhë kanë dalë historianë të mëdha, letrarë të mëdha, politikanë të mëdha, priftërinë të jashtëzakonshme. Nga Lezhë kemi një papë, nga Lezhë është Homeri Shqiptarve, atë gjërëshfishta. Në Lezhë kemi vendvarrimin e herojtë tonë kombëtarë. Në Lezhë është bërë beslidhja e gjithë principatëve shqiptare. Pra Lezhë është piknisja e demokracisë. Dhe ju mund të bëni për herë të parë këtë gjë. Ju për herë të parë mund t'i largoni të treja këto parti dhe të votoni Eduard Nocën. Dhe të më votoni sepse ju garantoj se do jem një njeri që do të jem armiku numër një i hajdutave, i banditëve dhe i të korruptuarve. Sepse Lezhë meriton me të vërtet të jetë qyteti më atraktiv për turizmin. Ka detin, ka lagunin, ka lumin, ka malet, ka restorantet më të bukur të Shqipërisë, më të mirë, si që është me Gjizanave. Ka lokalet bukur, njerëz të qytetruar, por pse du të bjen viktim e dy partive? S'kemi as nevojën dhe as mundësin ma, sepse kanë kalu 28 vite dhe i keni provu dhe shtëpërvu. Ma jepni një mundësi dhe unë s'do t'ju zhgënjej. Ju garantoj se nëse nuk arrit për mush programin që unë kam shpalos, ju garantoj se mas 4 vitesh unë s'do t'merë me politikë. Sepse të thotë se s'jam jaftë. Por ju më provoni. Jam i binun se si që kam pasën sukses në jetë dhe në biznes, do të kem sukses edhe për menaxhimin e këtij qyteti, kaq të mrekullueshëm, do të jem besnik i këtyre qytetarëve, kaq të mrekullueshëm, do të jem në shërbim të këtyre qytetarëve, jo kryetari i këtyre qytetarëve. Ne do të jemi bashkëpunëtor, pra qytetarët do të bashkëpunojnë me kryetarin. Çdo investim që do të bëhet për këtë qytet do të hidhet në referendum dhe do të pyetën qytetarët. Çdo 5 lekë që do të harxhohet do të jetë transparent që ta shohin qytetarët ku u investua taksat tyre, ku u investua buxheti tyre. Pra këtë unë do ta bëj nëse ju ma jepni këtë mundësi t'i largojmë hajdutët, pastrojmë bashkinë, pastrojmë institucionin e bashkisë dhe të vendosim një sistem që ka Zvicra, Franca, disa zonat Italisë, si që ka Austria, Gjermania, ku qytetari është ai që vendos se si do t'investohen taksat e tyre. Jo kryetari. Nuk mund të thuash, unë jam kryetari. Ne jemi një organizat. Ne do të bashkëpunojmë me qytetarë. Ne jemi në shërbim të tyre dhe patjetër që kryetari do të jetë zëni i juaj për çdo gjë. Ju falenderoj dhe kërkoj me të vërtet për herë të parë ju kërkoj që të më besoni sepse nuk do të jem zhgënjës në asnjë aspekt. Faleminderit.